Spidey, they only to veut du pika ursa. Gagnera përfundimin me shumë sukses të operacionit të Eurobondit, ku Shqipëria doli në tregjet ndërkombëtare dhe pasi morëm atë që kërkonim në raport me Eurobondin e vjetër, kemi tani një Eurobond të ri me 450 milion euro dhe me 5.75% interes, që është tregusi më kuptim plot i punës dhe imazhit që ka bërë vendi dhe që ka ndërtuar vendi në gjithë këtë rrugtim. Përgjigja nga tregjet financiare ishte edhe më e mirë se sa që parashikonin më optimistët në grupin e punës për Eurobondin. Dhe nga ana tjetër, edhe pse i takon ditës nesërme prezantimi publik i përfundimit të negociatave me Fondin Monetar Ndërkombëtar, unë mund të pararend ditën e nesërme duke vënë theksin në dy aspekte. Spari nuk do të kemi rritje taksash dhe nga ana tjetër nuk do të prekim llogarinë kapitale, pra do të vazhdojmë të investojmë.